Unaza e re në krye qytet do të përfundoj në tetor të vitit të ardhshëm. Ministri i Transporteve Edmond Haxhinas do inspektoj punimet në këtë vepër infrastrukturore dhe pranoj problemet për shkak të shpronësimeve. Probleme me shpronësimet, probleme me cilësinë e projekteve, të cilat po përpiqemi të zgjidhim. Konkretisht kjo kontratë është shtyrë për të përfunduar në tetor të vitit të ardhshëm pikërisht nga këto vonesa. Ministri i Transporteve hodhi dritë mbi dyshimet për tërheqje të bankës që do të financojë ndërtimin e rrugës së Arbrit. Nuk ka asnjë tërheqje nga ana e bankës dhe nga ana e kompanisë për të cilën është miratuar dhe një ligj nga Parlamenti Shqiptar. Janë paraqitur disa ndryshime në vlerat e projektit si rrjedhoi e pretendimeve për ndryshime të rëndësishme në, do të thoja, në tiparet geofizike të kësaj rruge. Ndërsa në lidhje me problematikat për përfundimin e rrugës Tiranë-Elbasan, ministri i ri përsëriti edhe njërë faktin se kompania duhet të plotësoj kushtet në kontrat. Sigurisht që kompania aktor duhet i përmbajt të gjithë detyrimeve kontraktore si mbas tipologjisë kontratave ndërkombëtare. Ndërkohë për dhënien me koncension të rrugës së Kombit, kreu i transporteve deklaroi se në datën 15 pritet të përzgjidhet kompania fituese.